Unë mendoj se është një lajm shumë i mirë që perëndimorët në këtë rast Bashkimi Evropian vazhdojnë të na japin një shpresë se ata kanë shumë interesim të madh për Maqedoninë. Takimi me përfaqësuesin e Ministrisë Jashtme të Gjermanisë ishte shumë interesant dhe i rëndësishëm. Ram dakord që procesi integrues i Maqedonisë drejt NATO-s dhe Unionit Evropian nuk ka dhe nuk duhet të ketë alternativë. Besoj se javën tjetër çështjet do të fillojnë të jenë më të qartë. Sporet mene mnogu dobra vest, zato što zapadot, pogotovo ovo slučaj Evropska ta unija, ušte poviše pokažuva interes za Makedonija. Mislim da ka to je dobra vest. So predstavnikot od Ministerstva za nadvorišnje raboti od Germanija, zborav me za politička ta kriza, se složiv me od Интеграцијата на Македонија во НАТО и Европска Унија не би смело да има друга алтернатива. А во фот кој се помбаат на јет, енде марвеше е пржина, за во флидат пр нјо марвеше тре, та ше туки? По фляс пр вете ве пр подешен. Në që vetë them diçka që s'kisha dashir, po ju e dini se unë u përgjigjem ti. Marveshja e Prishtinës ka dështuar, kjo është definitive. Mo shumë pengon kur thuhet marveshja e katër partive politike ka dështuar. Marveshja është e katër partive politike, po përgjësi për dështimin e marrin tre partit politike të cilët janë pjesë e qeverisë. Unë mendoj se duhet marveshja re, dhe duhet qeshjet të kemi më të qarta dhe afatet të respektojmë për gjithë bashku. Rashanja të beshe, a ka dështu më? Dali ushte vo igra përgjinskjo të dogovor? Jasë nësa kafë da go dadam ovoj odgovor dhe neska, no moram, kako se kovash direktno da odgovaram na vaše prašanje. Mislim da ka prždinski dogovor je propadnat. Ne se složuvam sa formulacijite od i prždinski dogovor što ga napravija četirite politički partije je propadnat zato što četirite politički partije su odgovorni. Odgovornost ta spadja od tije tri politički partije koji se delot vlasta i od egzekutivot. Mislim da ka je vreme za nov dogovor. A do të pranoni iniciativën e Sotit Ahmeti për konvokim të kuvendit? Por do të shojmë, nuk kemi rudalitit. Do me thonë për ta debloku kohën e krizës dhe ndalimit në vend të funksionimit të institucionave, do shta do të duhet bëhet edhe ajo. Mirë po kjo të qështje, ka të bëjmë shumë qështje tjera, të cilat para prakisht duhet merë në vesh. Dhe unë mendoj se marveshja duhet jetë pjesë një paketi të përgjithshëm, jo të propozimeve individuale. Ako mëshe jova prevod në ova? Ne. Ako mëshe prevod në ova za iniciativet? Mislim dhe ka to e dinstveni otë nashin dhe deblokirame funksioniranje në institucijit e në sistemot. No, ne bi se složil kako lanisht të rabotefme, nëse kogu da mu spodle me lisna zhelba, ako sakame site qetri partij zajedno da rabotime, po red treba da gi gledame. Site problematični situacije, a i ko imame dogovor, da imame dogovor vo paket, inače vaka nema smisla. Nije se dogovarame za nešto ti udrat na druga strana. Kako ki se vratite vo sobranje? Ne sum pravnik, no mislam deka ako ima politička volja, seriozna, od site politički akteri, će se najde pravem način. Ne me fatete za zbor, možda bi grešam. Правно не ги знам овие работи, но знам од искуство дека политичка волја ако има, може да се најде правно решение. Ова значи дека нема да ја подржите иницијативата на Ахмети, односно, како што разбрав, велите сите четири партии, бо пак е треба решение да помогнете. Молам сега, не можем да правиме маркетинг од ова, да не кажам драмати, ај трагична ситуација. Ние 8 дена и 8 ночи разговараме, излегува господинот као дава некоја јака идеја тук, така? Вие сите знаете дека дискретно се разговараше 8 дена и 8 дан и 8 ночи. Ај сега ја да ви кажам нешто што ние бараме во тој стол. Тоа ќе биде договор веќе кој? Не, не е договор. Тоа е тотално неферплеј однесување кон процесот на диалог. Ако денеска кажам што бараме, е па еве ќе ви кажам. Прва точка што ние бараме е новото собрание да функционира водовно и албанците да имаат право на вето на секоја одлука. Ако вака тргнеме со маркетинг, да се правиме добри како господинот Ахмети. Господинот Ахмети треба некои други работи да прави. А мон да се чекат? Мен дое се некој што коректен, кад ману ме тентуваме бе маркетинг,
Çështjet të cilat i bisedojmë, ka 7-8 ditë që bisedojmë, në atë ditë të nxirren vetëm ata të cilat na konvenojnë neve. Iniciativa e Zotit Ahmeti është për të fitu aurën në një politikanit kudesh. Mendoj se nuk është korekte kështu të veprohet. Ajtë të tregoj vetëm një kërkesë që ka PDSH-ja në procesin negocus. Pika e pare kërkesës tonë është parlamenti jashtëm të funksionoj me dy dhoma dhe aty shqiptarët të fitojnë të drejtën e vetës në çdo vendim. A iman druga e iniciativa, ja zë gospodin të Ahmeti, a vësaka da vidë ozbil. Ne ka isko që malku od vlada të nagrujski, të veshë, të la ozbilna, rabota i ozbilna politika. Se të të kovarat të nuk datum të izbore? Nešto, kažav, mislim da ka ne bi trebalo pogrešno da me shvatite, ne sakam da se odnesem kako drugite. Se razgovara i takvi rabote. Ama ne je fer, do deka vi razgovarate da ga vadite rabotice, što tamo, samo ti rabote što vi odate u prilog. Da li ke produžite to razgovorite, gospodine Tači? Da, apsolutno. Tako će se odnesuvame celo vreme, no ne možemo da prifatime odgovornost za nekoj raboti v kojoj ne sme sigurni. Deka tako će teča. Ve povikuvam da gi pratite mojte izjavi, јуни прошлата година после пржинскиот договор. Ке дојде ли Кајндов пак? Тогаш кажав дека ништо нема да се да следната недела тука ќе мислам дека тука. Следната недела значи он продолжува да се среќава со вас. Да, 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 да. Фалендерит, благодарам. Мислам дека сте задоволни. Да, да.